взяли, видит, ну, нарвато, кавшача каката камба, а бишинска дыба ламба. Pazar Televizion, ju njohemi një herë me programin e natës së sotme. Do të kemi pas pak emisionin i pakonkurrueshëm, thyen rekord shikueshmërie për Puqen, ku sonte vjen një takim shumë romantik. Ndërkohë më pas do të kemi emisionin Panam e Nishan, ku vin problemi nga fshatarët tan, ku babai nuk e marton dot të birin pasi nuk ka mbetur asnjë vajzë në fshat, ndërkohë vajzat e qytetit nuk pranojnë të jetojnë në fshat, e shkojnë të martohen me djalin. Ndërkohë më pas kemi emisionin Saj me Thethen, ku e ftuar sonte zonja Melanie Trump. Të gjithë shqiptarët janë kurioz të dinë sa më shumë rreth zonjës së parë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, prandaj nuk duhet largoni nga ekrani. Ndërkohë Aneja ka kurën e Covidit, por kujt valli duhet këtë herë kura e Covidit? Këto dhe shumë të tjera e ndiqni vetëm tani në Alt Pazar Televizion, prandaj mos u largoni nga ekrani dhe shikim të këndshëm. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues të Alt Pazar Televizion. Ja ku nisi me edicionin qendror të lajmeve. Zyra e shtypit e Partisë Demokratike njofton se mbi 10 milion teleshikues ndoqën kryetarin e opozitës zotin Lulzim Basha në emisionin Opinion të një televizioni privat. 10 milion? Lexoje mirë, të lutem. Mbi 10 milion teleshikues ndoqën kryetarin e opozitës zotin Lulzim Basha. Regjia, ju lutem materialin. Unë kam përgjësit para 3 milion shqiptarëve të Shqipërisë dhe 5 milion shqiptarëve të Kosovës e 7 milion shqiptarëve ku do për janë, që të trajtojnë të pyrëtje. Po si i mbledhë kështu ky? Prafë me aritmetik ky djalë? Nuk shikojnë do një gjë të keqe, sakt i ka numruar. 3 dhe 5 plus 7 bëjnë 10. Nesa, rekord shikueshmërie në po të një të mbrëmje në emisionin Real Story, ku ishte iftuar kryeministri Edi Rama. Si pas ndarjes së shikueshmërisë, Real Story 74%, Rai me Porta a Porta 12%, Kanalet Cinque me 10% me Big Brother VIP dhe 4% TV5 i Francës. Po ne ku jemi? Këtu, po ne kemi shikueshmërinë 100%. Kuptoj, lajme nga bota, Rogozhin, Elbasan, 35 km. Vazhdo. Kaq pra. Rogozhin, Elbasan, 35 km. Nuk e di se që po ndodhë, po nese. Habit Lulzim Basha, për mua thonë se jam djali i Enver Hoxhës. Edi Rama deklaron, është e vërtet, unë jam arrogant. Fix. Po pra, fix. Edhe lajmi i fundit nga vaksina. Ilir Meta bën deklaratën e bujshme, unë jam nga skrapari. Po që lidhje ka kjo me vaksinin? Kështu ma kanë shkruar. Ndoshta është prodhuar vaksina në skrapar. Nejse, Shqipëri e sapi. Moti sot dhe parashikimi për nesër. Dha motin. Ishte gjithçka përgatitur dhe për këtë edicion. Mos u largoni nga ekrani i Alt Pazar Televizion. E po dile! E po dale! E po dile po të thimë! E po dale! E po dile po të thimë se plasaj po më dhembin vetë u latë! Dil, dil! Bo, bo... Ore, thoj të... O brap 38, mo të seko, si do t'ja bëjmë këshu, ma unë po të shmende, ma. Ore, nuk e di fare, biri një 127, stoj që të bëjmë për barkun se mba rova, po të shemë mba rova. 127, mo nërën me po bëjmë i vrasë. Ore, dil t'ja dil, o, dil. E po t'ale. O, seko. Dile po të teme se vdik. Ore, qërë do bëjmë, po të teme se këshu i bjet të përrapin virusin ku do. Aq më bet, ju të dy mua që më dojgjët karjera, që mos më bet, shi për pjetë.
Në fajtë të temperaturat 40 gradë të vajtë. Êshtë 20 temperatura, në kam 3 ditë këtu po zjem kosë, më tregon temperaturën. O që me për... Asaj që ka rirë, më thua ti mua, tërë muzikantët u dojgjën. Ti ke të ratë Erik Loshe edhe është pa punë, që më dha pësë? Po, ikë tje, se ka malin ati unë, unë... Se ko... Bilë për kokë të ndë. Unë tha yra, prit! Po ke shpirt dilë. Po rria, prit! A më si të duket? Se kur të thashtu në të bërë një matë shpirë me dy banja, jo, jari i bërë në kamë. Ma thashtu ti me mua, e, dile për kokë të ndë, amanet, u bërë. Po, ti ma fike dritën mua. Thashtë se me plasën sytë, sa më treme. Dilë këte e se vdicja. Si do bëjmë, mo ti marrë njerë këta të spitalit. Po, e mo bjeri, u bjeri, thoi që të bëjmë për barkun ma e se vdicja. Po, qëpar që të thua, be, unë s'kam bark, unë kam temperaturë edhe kol, bark nuk kam. Ore, ti thua shushur ke vetëm ato të dyja, se unë, po të them sa er, kam parë dherën e banjës të ditë, nuk kam parë dherën e shkollës, e plasa, po të themi plasa. Do të marrë me telefon, po i bjetë mbyllem, ja, që mos më thua është pasaj. Ore, të bëjmë që atë duham vetëm bjeri, e bjeri edhe pyet e për barkun, të keqen, vaj. Alo. Hajtë ripo këtu, hajtë. Si jeni? Mirë, më thuaj. Digjo, ne jemi tre veta, jetojmë në një shtëpi, edhe kemi këto shenjat e para të Covidit. Për Covidin që nke edhe ti mo? Aman më tha se ishte ai motoristi suflaqeve. Kemi shumë radhë, duhet prisni dje ma. Po mirë, shme pushotash. Po mirë me presim ne, po... Qarë të pim do një gjas, edhe këshu... Po pritëm shumë edhe vem për në ventilim, pa ju e ndini si të doni juve, pa. Po vla, ema, jetë e për barku. Më pyet kë shoku për barku, në qarë të bëjmë? Keni dhimbje barku, zëtri? Po, unë kam vetëm kolë edhe temperaturë. Bark, jo. Po një kolë të merë si marmit makine. Ta shi këta kanë barkë, qarë të pinë, se këshu mos në alini këshu, ta shi. Ha, qa thot? E kuptoj, për të pirë se di, po mblidhni qa keni letra, gazeta, se do t'ju duen këto 14 ditë. Më falni, duhet të mbyllë se për më merë motoristi. Mos aroni, lani duar dhe mos dilni nga shtëpia. Qa të tha? Lani duar dhe mos dilni nga shtëpia. Ti të lajmë duarte, unë po vdese. Për barku nuk më tha që e vla. Tha që fare, e? Esh koronu kjo dorme një. Kjo esh korone, po që më betu ju mua do t'janë gjithë natyre të shpistum. Kamalin e babajt. Kështë janë ka budala fare, më po ti ke tre muajnë bëjnë që se takon babajnë edhe ata të shpist. Përseti? Që je budala e di unë, po që je kaqë. Koko marë, nje kemi banjo njashtë. Si ta pe babajt po e zuri. Qa babaj tuaj, po atje ku jeton ti nuk ka val telefonje, jo me të vej korona e po, ne si dobe, bjeri dhe njëra saj e bjeri. Ti bja saj unë ajo, pret suflaqe do ti bja saj, do ti bje privatit unë. Opa, vdikja. Ure, 5 minuta e, 5 minuta për zotin se mba roba. Alo. Mirë se vini në spitalin Grirja, kjo bised është me pages 20 lek për minut. Ju lutem, prisin në linjë. Ta kanë me pages edhe të folurën, më brës. Alo, për shnetje, më thuj, si e ke problemin? Problemin e kam kështu që jemi tre veta në shpi, edhe kemi shenjat e para të koronës. Barkun, thoi, barkun. Kol, temperaturë, të merë. A keni pas në një nga shumë simptomat shëqnusës atë një? Tani... Unë po të themë, unë jam me kol, jam edhe me temperaturë. Barku, barku. Nuk lëviz do të kam edhe dy shokër në shtëpi, që janë me një barkë mojti, që të dhe themë? Mendoj e vetë. Zëtni, ju keni egzaksisht simptomat e para që jep COVID-19. Edhe duhet që të tren rallë të pari herë mu izolu aty ku jeni. E dy tani do t'ju dërgojmë rëna javës infermierës tanë që me ju bë tamponin. Më falë. Infermjere nuk dërgoni dot? Pak rëndësika, nëse ne ju dërgojmë infermjerin për me ju bëa tamponin, ju duhet me pagu 120.000 lek për tampon, edhe gjithashtu shërbimin ambulancës dhe infermjerin total që shkojnë 200.000 lek për person. Po ti që, kjo që ka për të marrë lapse letër, se onë mora në një termometrë, për shë... Digjo, më njëzi drejka darka, janë të paguara? Jo, zëtni, s'më kuptove, vetëm tamponi shkon kaq. Pas taj në fazën e dytë, do t'ket nevoj për analizat, cilat shkojnë të 240.000 lek për person, 220.000 lek, ndryshe. Mirë, i paguan shteti këta? Sigurisht që ju, zëtni, po që a shtetit? Si paguan më shtetit? Gjo, me t'i kam bëhet, apo në dorë? Sigurisht që në dorë. Në dorë, mirë, falem derit.
Kjo biset kushton 350.000 lek, nëse vendon si të ndjek ekipi jonë, do të bëhet zbritje në çmim. Nuk e mbyll, duan vetëm lek. Po që lek e thoi për barku se marrë? Po që barku, ma jo do 1.000.000 lek. Po, do, lik, do. E, sa shkon të ajo? Po që sa shkon të 560.000 lek? Si 560.000? E, 560.000 lek. Për persone? Për persone, apo se si? Qa thua tje, budala, unë me aq bëj 3 klipe. Po si do t'ja bëjmë? Po ku t'june? Si do t'ja bëjmë, molla? O, nani, si do t'ja bëjune? Do marim kredi. Kredi? Qa thua tje, budala? Si shërta? Pe mo ti e kesh të digjet karirat, që më bëjsh, mo ti? Do marim kredi apo jo më në emrin tëndë? Po, ik tje. Si ik tje? Aqë ti që me vef, ti që më aqë më... Ti shume, qatajo, më qatajo. Ore, duan 1.000.000 e ca lek, po të them për tre veta, 1.600.000. Qa thua ti? Qa për të kaluar koronën e duhet qesim veçkene? Unë, ka që mbush jam me ndjen ati të marim me një kredi. Gjersi të rrish. Po kule shona i e, po, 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 po. O, Gjersi, dale, ti të njere, dale. O, po, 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 po. O, ceko, po mos ta lini këshumë o buri dhe ose ame... Ure, unë po të them nuk shtërngojmë të atë vdicja. Po si do bëjmë më mbaj një qikë, si do bëjmë? Po nga mirë me kullat nga dhimja, o, dile, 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 po re, marim kredin e mërë të këti budalajte, me që e nisëme, me bote e nisëme. Ajde, ajde, po, ne, ne. Ajde, se dojë do të shumë Valentini, nuk të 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 marim një kredi, me emrin të të, dijon mua, mosu, mosu, që ta kalojmë, pasaj ti ake bankës, unë ti kam ty. Edhe unë. Mi ty e vetëm amane ta edhim. Qa thonë jo e budalej? Po kredia ta kokën me kese? Po, një na e angri kokën kjo këshu e qa kese shkua. O, bo, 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 bo. E kam unë, ne? I këti vla se unë barova punë. Mi mbrëma gjithve, ja kur i takojemi në përfuqen, në emisionin më të ndjekur në gjithë ruzullin të kësor. Vetëm këtu ka dashuri, intrigë, gjelozi, por mos harojmë të rëndësishmen, ka një super moderatore. Unë, Jozi, apo jo Landi, dashur, besoj e ki park të shfar pëndodhi, no? Po, zemër i kam parë në fakt që po apë në emisione. Edhe në fakt, letë vazhdojnë të gjithë të bëjnë emisione si Neska. Si ne nuk ka zemër, kjo është e drejt, po ta mendosh edhe ata nuk është e ishin keqë, kishin ka për një 12 orë, kishin ka për 1.000.000 views, e po zemër, po të them unë tani, që ne do kapim 2.000.000, sepse ne jemi, qëfar e ndjeva e thash, jemi pas kenar. E kuptoj zemër, po unë po them që ata nuk është e ishin keqë, ishin mirë edhe ata. Ore, dëgjon që apo them unë këtu? Që kemi? Po më dëgjon? Po. Do të ikë është përsëri atje prandetit. Ua, po më kërcënon ti. Ua, Landi, po... Lërë, thua jemi më të mirët edhe kash. Ore... Se unë me shpirtja, o them, do isha vajzaj në të më djeta ndë. Ua, atje në të më djeta, unë e një zeta. Shikta, do pëshoni ju apo do të duroj produksionit marri masa për ju? Më falni... O, këta. Më falni, mund të bëj një sugjerim që dhe emisionit të shkoj më bukur, më meritëm... Mund të ndroj pak vendin? Do të ndërosh më vënd, vendin. Ja, e më thoni mua pasaj së zë bytha vënd. Okej, mirë. Tani do të ftojmë konkurentin më të ri të përpuqen. E ftojmë e njerë. Afro, Afrim, afro. Na thuaj diçka për veten. Unë jam Afrimi, jam 34 vjeqë. Jam i apasionuar pas modelingut dhe stilimit. Me të vërtet? Po, më pëlqen shumë. Do na bësh një ecje kështu si në pasarel? Po si, pa tjetër. E ndjekim. Ua, ua, sa bukur, një duar trukitje për Afrimi, një duar trukitje. Ua, i papar Afrimi, o, plot surpriza i kemi. Po, ta mam sigur ka thyrë balistrë në duket. Bravo, Afrim, bravo. Da i lizdiqë. Në fakt, mua më pëlqen shumë kjo lloj profesioni, sepse... kam parë dhe në televizionet të tjera që për qenë sa më shumë interesant dhe të zgjedhish modeling. Pse jo? Më fale, ke seriosisht? Po. Po, do të largohesh pa u afruar mirë Afrim, si e ke halin? Pse? Lëri emisionet e tjera, jemi këtu në përpuqje në emisionin më të ndjekur në të gjithë botën. Po, Miller këto, më thuaj njerë për çfarë ke ardhur në përpuqje? Fakt, më thanë që për të vënd ca kile është i vetëmi i vënd ku mund t'i vë ato kilet e mija, se duat të shëndoshen. Po ne nuk kemi emision nga timi, jo Afrim? Jo, në fakt, më thanë se vetëm po të kryosh një lidhje, mund të kesh zarar, mund të gjesh zesh karar. Po
ulu afri mulu, tutem. Ndërkohë mos harroni se nëse doni të dobësojeni, përdorni vetëm çajin Pucher. Më falni, ndonjë çaj për të shëndoshur ka? Jo, nuk ka i dash. Po nuk kam, nuk ka se po të kishte do kisha shtuar veca tule unë, do mi merrte nori. Okej, okej, i lëm llafet më njëherë, ndërkohë mos harrojmë se kemi pasur një takim shumë interesant, Ginger dhe Nori. E ndjekim takimin, rikthehemi pas pak. Drejqë së ratin për drejqë. Sa pare ju. U të rëmë vema? Ja, në mund. Wow, wow. Qa për vëjë po ima si temperaturën shampanjëse? Ku isha në kum qovë? Ti me ku ishe ti me? Ua. Ti shne këtore? Si shne këtu me? Për në këtu e am drejkën derkën e kemi të mbuluar nga produksioni. Më në gjezin asirë se ka maritur, se shkoja në zdejtit e asirë se ka maritur. Po qa për bëndi? Për prej gjingjeri? Pa, ma, të prej gjingjeri. Dëgjom, mua, se ti e pak natyra i rëmbyrë, me qetësi. Jo, me gjingjeri, ma va, jo, me qetësi. Orë, të themun me qetësi, po të them se gjingjeri është një vajzë që ti e meriton, në, se ti e një djala zganë, po me qetësi, mos u rëmbe, më dëgjom, mua, më dëgjom. Pa, me rakë. Pa, pa. Që e kam bëllë e bukur të këtu. Pa, pra, sa bukur të pas kanë bërë, do të këtë kapur Josefina në reklam, beso, jo? Ja, pa, e ka prakë të tjelë omë, gjithë Gjozi pa ka kapur, i ka zimër, i ka zimër, i ka se mëftohet supa, edhe me të gjesë, jo i rëmbyër, jo, të lutë, me qetsime, me qetsime, ti e meriton, me meriton, me zimër, vetëm ti e meriton, i ka zimër, i ka, i ka. Shë di dhejet, dhejet të ashoja, dhejet të parkuku, shë di. Abe, e që gotët vënohen kështë kur buhen gati. A të di për zotin se. Në kallë. Mund të marru në të karikën se nuk ndi e më ratë në karikën. Ja, pra jo, jo më të pëjt gjingë, në zezë ka arë, jo. Edhe ti në pritje? Pa, ma. A vetë, të jetë të bo të ullu, se për takim këptatë, e të ullu. Unë kam dy javë që e presë, edhe s'po më vjenë. Jëmë të pëjtë gjingërë. Dëkort, pa? E pa. Kur të bitë gjingërë, i ki unë. Pa jo, vla, jo, e, se zë e se është të artë, mos është s'ka problem. Bëm një dorë domino, desa të vjenë. Jo, pra ja. Por e unë po të themë, kam dy javë që e presë, edhe ajo s'po më vjenë. Mbeta në tapeti kushë. Një gjë këto, kajtë. I shikona ta pensionistit atje në muri gardës. Edhe ajo zvjen. Edhe në kundë fondit, unë e dua sa për një fëmi, pas hajle më zvime. Ku jam unë, ku jeti, unë e të fluturohë, dha. Pase funja fare, të sila nuk është të zjollit, të zjollit ti të silën. Që kësho në mund më zvik, ku se mu gjindë që më zjollit vetë, a këpta.
i amon x-e sikur një s duket. Po e marrun këtë karigen. Po e ajo është karigen. Po e me karigen. Po e shil papa. Jo më është çfarë sjellësh ti këtu. I ikësh, ikësh, mbi dominoni. Nuk je për një domino, domethënë. A do ikësha? Ikë pas se se erdhi më. Po të vesh. Ha, ma mirëm të. A pse po vënohet, ju ka ndru menja kështë dhja. Jo, po pse ti ndruhet menja, pse që ka më shumë i mirë, ma. Rë kjo s'po vjenë, re. Apo, gjoja bëjmë vështirë, në që këtë. E që du një orë paru ke i, sa të bëjmë nga ati. I që është, është, është bukur në me thesti veshë, që pa kërë i donë. Show i vërtet, ju thash se çfarë ndodhu në përpushën nuk ndodh në asnjë vend tjetër. Nori i dashur, çfarë ndodhi? Erdhi Gingeri. Po pse? Edhe nuk ka shumë la aty. Prit. Derse o plevitosa, dhe është merë policia dhe me marë se shkara dhe. Në të tashur mbem një domino edhe trupin e kështë në levizje. Edhe më ndryshe. Gjinqë, e dashur, që nuk shkove në takim? Tani, unë e kam thënë gjithmonë, po e theme tani që kam thënë do bëjë shumë show, kjo show, a i të më presë, unë mos të shkoj në takim, kjo e gjitha është super show. Pa mi me gjinqë, ti show në bëhe të në emision, ti më sluj me ndjenjën të mija. Po, show kjo është, të duash me ndjenjën të njëri tjetrit. Pa i ka vrejë, zdo. Që i këllunduar shumë, Nori, qëfar me ndimi këti? Se Nori në shojim shumë të mërzitur. Po, si që përndi të takimi, unë i thashë, a i është pak natyre i rëmbyrë, është pak edhe nuk e di, po, ja, të shojim se si do shkojnë gjërat, se nuk e di që a të themë, në ajo nuk i shkoj, kjo nuk e di. Qa dy javë që e prisja dhe prapsë më me ti qepi si shkojnë. O, se ta sjarova, ti e zjole vetë. Se Gjinqëri më zjole vetë, mu. Gjinqëri, e dashur, ke diçka për t'i thënë Norit? Në fakt, unë kam një dhuratë për Norin. Sa interesante! Ja, një sekundë. Ua, Landi! Ja, pra, te irdi përpushja! Ju thash, ju thash! Bravo, bravo, bravo! Bravo, e dashur! Urdhëro, Nori! Bravo, një show i vërtet, Landi të thash, sidomos tani, do të kemi arritur pikën e shikueshmërisë, nuk kam fjalë. Të lumë, Gjinqër, të lumë për kështë bërë. Bravo, Gjinqër, bravo të qoftë, kemi nduar shumë mirë. Në fakt, i kam shkruar në letër, i duruar, i fituar, sepse Nori duhet më presë që unë të bëjmë një karierë televizive, të bëjmë njohur, më pas të bëjmë edhe ca show këtu. Interesante. Sigurisht edhe ndo një giveaway në Instagram, dhe më pas ndoshta do përpushemi. Bravo, e dashur. Po, për zotin, unë veç për ty këm hynë djetë, këmro, dherë të shikë, këmro 8 kile. Jo, jo, unë kam qef këshu si që, duhet të shëndosh, mos të zopëto. A për të shë, frua e njërë të ashtu si që. Të prap do e të muni shkete, fryu që fryu. Sektorin e shryrje se mbullojmë ne. A, unë asë njërë të fryu. Qësë si të duaj prisë? Ta zhja që prasë, pa fara këfare. Jo, 5 vjetë që rriti, u rëndësi ka ta bej para që rëndësi. Pase ka ajo në dorë. Tesila, që farë vendimi ke e dashur? Atë lutëm, mos më imponone, nuk kam vendosur gjë akoma. Unë kam edhe problemin e natës. Po në orën 10 mbyllë, unë ku dalu, në zdalë do të dhe me tash. E mirë, sa të ndani mëndjen, mbyllet edhe përpushen për sonte, ndërko mos haroni se si kjo emision nuk ka. Të gjithë të tjerët janë me skenar. Natën e mirë! Shumë pikpitje, shumë mësë përgjigje, shumë tatë pjeta, shumë pik zbritje, zvaritje,
për përlitje. Jalla e treti, apo e se treti? Jalla Jafeti, apo e se Jafeti? Për si, për ku, për pse? Kush ishte Lisi Sastra? Qa kërkon të ajo, Jalla? Ajo e donte shumë paqen, nuk e donte luftën. Dhe për këtë gjë, ja bëni burit stop në krevat. Rak! Si me e premeter. Krevat i thonshin se ma e me në të hanë kishte krevat ajo. Aje e bëni burin zvarite, shiravite, ama në zemë, ama në shpërë. Poj, Lisi Sastra ishte një zënjë burash, sepse vet ajo e detirej burin të bën armë pushim, e në pastaj vendosi pachem. Po të thoni ju shlidhje ka kjo? Ka lidhje, sepse pikrisht sot këtu, saj me thefen, dhe vjen një gru zënjë, të tregon këtë grave aneman botës, se është gruja, ajo si e ka ndërë, e në të mërën, mërë në të keshën. Pra, vjen sot, zbërthehet këtu ke thefja, saj, nga USA e SBA-s, zonja Melamin Trumpi. Veçome, veçome. Mashallah, sheke alamet pikshudit se sheke. Jo, se më fakt në televizor nuk duke si pishit vërtetit ti. Unë thash kërë qëmë televizor se herë qëmë më duke si pishimentje. Për nese, veçome këtu saj me fesën. Regjia, jë regjia, ju lutem në binit në përkëthen një dishe. Regjia, ju lutem na binit na përkthen një dishe. Aj, që ka e së thët? Aj, hëndë dhe të presë të rëdërës si jemi në emision. Jo, që ka, për që ta fej të këshu. Që ka e të këmë lave e në mëra ku rizë për tokë, që keni ju sot gjithë këshurë? A të mërë të rëshë, po hikë për të shi se jemi me lamin trapin të aj. Aj, keset në balë të ajë. Jeshja. Unë tharë se t'kisht të morë gjoni për lajme t'ri! Dhe që e ke për lavinë? O e diqe. Atë krampë si e ke? O e diqe. O s'po më fotë mua betë. O e trafë. Kalamojt minje ke? Minje ke pas gjithë? O e diqe. Ah, sa bukër që e ke ti. A dhe kështë jëmën? Jëmë dëshja. Drejtoreshe pastrimi të ambjenteve të përmrençme të të gjithë televizorit. Ma hikë të dhefësha drejtoreshin me më të jemi live, jem të tanë, hikë, ha. Kadaleri? Hikë me kadaleri, kadaleri. Qa, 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 qa. Pe hikë të dreshë për se më preshë emisioni. Dojnë kryllet këtu. Më preshë emisioni të rga ke rillat të. Ma të dreshë. Nice to meet you. Shëtësina, bastate, pederaste, ikë për këtë të është shduku! Hasa i! Hëtës! Më rëpapë! Shëtësin! Sorës dhe, sorës dhe, sorës! Velcome, të nësëroni, të nësëroni për këtë përplasje. Regjia, jemi gati, Alla? Vëllëcome, zëti ambasadore, për atët për më përkëfisi, Alla? Yes, yes. Atë vëshnek, së të jes, di me thonë, s'di shën shetër. Nise, që më thumim kohë në shkuar, se unë kam pregatit shumë pitjet bukra për zënja Melamine. Zënja Melamine, vëllëcome in Albania. Jalla, dësha të të pisë, se jam shumë kariozë si unë, anë mbarë poklin si në shefka. Jalla, shajmë e në të kaprute ka në Albania?
and it brings you here in Albania. Thank you for the invitation. Albania is a beautiful country with warm people. Faleminderit për ftesën. Gjë, tani se këtë piplin e mora vesh, për kje warmi isha o jala? Njërës të ngrot. Të ngrot? Yes. Ku ishete me atë njërës ngrot tu? Ku tu vetë njërës ngrot s'ka e ti? E, me lamina. Tu kanë mërdheft këtë, e te matër. Nëse, atë e pa humbu i kohën e shkua. Zënja me lamina, ju jeni 4 vjetë si zënje parë në usat që bëhasë. Aja jo, pitje si unë du të ta bëjtë jo. Jalate, a fije me zotin Trump apë nuk finje? So, I think this is my personal problem, but I don't understand you. What do you want to know? Kjo pyetje është jashtë protokollit. Një sekund të mësëroni se dish mësë më kesh understandoni, a kuptan? Po, në fakt, kër e peten Monikën këtu këna, e peten, a fije me presidentin? Tha, jo, tha, unë fi me Ilir Meten. Dhe me thonë pitja ima kjo, te a fije me presidentin Amerikës, a me Donald Trumpin? Yes, apo po? Nuk mendoj se kjo pyetje është pjesë e hale and problems të populli shqiptar. A fillove të ta he? Për pse me jala janë këtë njëzit, janë kërjeza të din me, të din, a finje, a sfinje, a si a bëni, a si a këtheni. Please, please, please. It was my pleasure to be here. I wish you and your show success and all the best. Can we go, honey? Later, honey, we will... Një minuta. Just two more questions, I think. Hëta e se, gjëta e, më në thoni ta e se, ne shqiptarë kemi shef, desim për lafe. Jo për zho, për dhe thyrë kësa me laminës... Melanie, please, Melanie. Po, me laminës, dhe thyrë se ne shqiptarë në lje pa drita, pa buk, pa uj, për ne lafet i kemi ndërgjegje në karakterë. Can we go, please? We have to wait a little bit. Për prete ku të shkoni, se sa erda ke pitja kulminante, se dusha me petë zëtin Melamine. Melanie, please. Si o të rampi në kërvat, me shenë se ju shë të hejnë flini veç e veç. A thu e fefes, shefes e fefes, e thu i thynë në gjotë për kur për jetën, në thë... Faleminderit për ftesën. Faleminderit për ftesën, jesh shumë mirë. Çfarë bëni tani kët? Po do ikim, faleminderit. Bye bye. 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 Faleminderit, faleminderit. Bye bye. Na jet. Ve pa kat kongën te ha. Pra të dashur televështrusa, ju a kam thënë prind lanqim të këti emisioni, sajmë saj me fefen. Amerikant jënë shumë tipat ftët, kanatira, ne nuk zbërthehen këllaj. Nese, dhe shef mi bashk në putanat e mija të radhës, nuk i di se cëlla, për di se sët ishte putana e te. Natën e mirë, e mirë pafshi. Koni, qëfar do më thuash diçka interesante, qëfar të karon në sy gjatë këse jave? Më përqen kjo loj mardhënje, kjo loj raporti që ke dëshirë të ndërtojmë këtu në Alpazar, kur mua më përdorë si një analistë, më përdorë si një këshiltar për ngjarjet edhe faktet të ndryshme të cilat duhet të vinë në formën e tyre këtu në Alpazar. Ngjarja që më troqi vëmendin ose të themi ajo që bëri bujë, si të thuash, ishte kalimi i ligjit, ndryshimi pra doli dhe në fletore në zyrtare, ku dhunuesit meshkuj, burrat, në kohë rekord, meren për flokës nga shtëpia dhe i qojnë në një qëndër sociale, qëndër riedukimi. Më vjen mirë që do hapen shumë qëndra sociale. Besoj që Tirana do ketë rreth 30 qëndra sociale të tila, që do t'i bjerë
më shumë burra do t'i kemi në qendra sociale se sa në brëshpire. Imaginoj një Tiran vetëm me gra dhe me fëmijë. Do të jetë. Pala bukur, ëh. Nuk dua të them pastaj për lajmet nga politika, se dihet çfarë është politika. Nuk është e nevojshme. Vjen momenti ku unë të dukem nga një çik arrogant në punë, Inger. Të dukem se kam ti pare arroganti. Ke ti pare, por jo. Kam, sepse vetëm dy veta në Shqipëri janë arrogant. Kur drejtojnë. Po. I pari është KM-ja. E Dinamo, është arrogant, ai e pranoja, i tha, unë jam arrogant. I dyti jam unë. Shumë arrogant. Ja, shikon që arrogant se kam dhe ti qesh. Kjo është vetë mërë. Kjo është pjesa që më shqefton. Mos do shë do t'jem më arrogant, urdo që do të më thoshke. Dua të falenderoj Magna Group. Pa tjetër. Mos hera. Pa tjetër është kënajsi, kjo ishte jashtë asaj. Një falenderim special shkon për barandorin e biznesit shqiptar Agna Group me brendet e saj. Bira Elbar, birë për miq të vërtet. Uj Glina, një jetë me ju, dhe makaronat Misko, makaronat më të shishme në tavolinën shqiptare. Në çdo familje, në çdo tavolinë, makaronat Misko. Faleminderit Agna Group që mbështet Albazar.